të gjitha urat në botë e kanë funksionin e njëjtë, përpas urës së Mitrovicës. Pas luftës Valdeti aftoi të rinjtë të gjitha etnive të punojnë për një të ardhmë më të mirë. Valen çka e karakterizon është mendimi i saj pozitiv, edhe është person unifikues. Ajo në një gjah shumë negative gjen diçka pozitive dhe nga ajo pikë do të niset. Kada je most izgubio svaku funkciju, morao je da postoji neko koji je preuzeo ulogu, inicijativu da poveže ljude sa obe strane. E kom dit prej fillime që ka njerëz që menojnë si unë, ka njerëz që kanë me më përkra dhe ka njerëz që dojnë me punu për një të mirë të vendit tonë. Kemi përmbyllat punën tonë me organizimin e konferencave regionale, njëkusisht edhe organizimin e konferencave një nivel kombëtar. Ndihesha me të vërtetë privilegjuar që të jem fituese këtij çmimi kaq prestigjioz. Sidomos të isha mysafire speciale e presidentit të shërbave dhe sekretarës shtetit. Në bordin e festivalit, ne kemi këtu shumë artiste dhe regjisore, dhe që është një shembull shumë i mirë për femrat e Mitrovicës, Valdete Idrizi. Puna e saj në CBM ka vazhdu tutje me staf, me vullnetar, edhe me njerës tjertë cilë të involvohen për çdo ditë.